Mi për të folur më shumë për summitin e Berlinit, mesazhet, gjithçka që u fol aty, gjithçka që u premtua, un kam në lidhje të drejtë për drejtë në këto momente zonjën Edita Tahiri, ish kryenegociatore për dialogun Kosovë-Serbi, ish ministre integrimit. Zonja Tahiri, përshëndetje, shumë kënaqësi që jeni me ne në Euronews Albania në këtë intervistë. Përshëndetje. Zonja Tahiri, si e pat samitin e sotëm të Berlinit? Gjithçka u konkludua aty, u premtuan 1 miliard euro, u nënshkruan marrëveshje. Ishte një përgatitje mjaft intensive në lidhur me këtë ngjarje të madhe, po ajo që është me interes për neve në Ballkan, është që tashmë procesi i Berlinit, që parashe Ballkanin perëndimor të gjashtë shteteve, të bëhet pjesë e Bashkimit Evropian sa më shpejt, por edhe të ketë bashkëpunim dhe marrëdhënie bilaterale, rajonale, dhe mendoj se është një sukses në këtë drejtim. Shpresoj që Gjermania do të vazhdoj leadershipin, është një vazhdimësi e politikave të zonjës Merkel. Po në anën tjetër, neve që na intereson, sot definitivisht bizotroi, pra triumfoi Ballkani perëndimor i gjashtë shteteve dhe jo opcionet e dëmshme që i patëm, pra hegemone, si që ishte Ballkani i hapur, pa ambrell të BE-s, me leadership të Vučićit e Serbisë gjenocidale, pra kjo ishte një e kaluar dhe umbyll ky kapitull i dëmshëm, po mendoj se për gjithë janë edhe obligimet e reja, në kuptimin e plotësimin e standardeve, por edhe një optimizëm më i madh se Ballkani perëndimor i takon Evropë. Po se edhe u tha madje edhe sot që nuk mund të ketë bashkim evropian pa Ballkanin perëndimor brenda. Kjo do thotë që mbetet në hije Ballkani i hapur, nuk do të ketë një rivazhdim të tij. Në fakt që nga fillimi, kur ka filluar, ka qenë, do të thoshen, i gjykuar të dështoj, sepse unë kryt në bi baza hegemonie, ishte një loj djallëzore e Serbis dhe Vučićit, që të marë leadershipin në Balkan, dhe të sundoj të kthej një neo-Jugoslavi si që në kanë sunduar një sheku, sa do që ne disa herë dham mesaje Shqipërisë, sidomos unë, si një politikane me përvojë të gjatë në këto çështje, që nga ditë e para kam thënë që kjo është një projekt ku Serbia tenton të marrë primatin ekonomik, sepse s'mund hap tregun ku një shtet është i fuqishëm ekonomikisht tjera të dobta, pra vetë po ja dorëzon primatin. Po mirë, po, Serbia ja e paska një synim, por Shqipëria, zonja Tahiri, pse bëhet pjesë, pse është bërë pjesë e Open Balkan? Tani më lejoni të veqoj Shqipërinë me kryeministrin e Shqipërisë, se sa herë polshojmë të analizoj, s'po mund të thotë Shqipëria gaboi, në fakt gaboi kryeministri Shqipërisë, dhe kjo është gabimi i dytë historik që bëri në këtë periudhë, ma herët, a ju bo edhe një pjesë e lojrave të djallëzore të kufive të coptimit Kosovës, shkoj edhe me këte gabim. Tani, qëfar interesa ka i personale, se Shqipëria nuk ka interesa shtetërore e kombëtare. Atëre Rama, qëfar interesa është personale ka që është bërë pjesë e këti projekti? Me thanë drejten, nuk mund spekuloj, por sincerisht bëre gabim historik. Hyri në historinë në anën e erët, duke u bërë çuditshëm tandem me Vučićin, me Kent, pra me një politikan i cili ishte krahi Miloševićit që vrau shqiptar këndej kufirit e gjenocidit. Kjo ishte gabimin që në start. Tjetër, na shqiptar tashma jemi një kombi madh në Balkan. Ne nuk mund t'ja japim Serbisë a Vučićit të na udhëq. Kjo ishte gabimi tjetër strategjik, në anën tjetër ishte edhe gabim geopolitik. Sepse tokat shqiptare, pavarësisht që ende nuk jemi të bashkuar, kemi një pozicion jashtëzakonisht të favorshëm geopolitik. Pra ndaj Serbia gjithmonë i ka pas sytë e tokat shqiptare. Po çfarë mund të përfitoj Rama
le të themi, përse bëhet pjesë e këtij projekti ose çfarë është premtuar Ramës? Pyetje e vështirë, do të thonë, as nuk jam prit atyre që merrem me teori konspiracioni. Atë dita them, gaboi, sot e mori ai përgjigjen, e mori edhe Vučići. Njëjtu bo para disa vitesh kur Merkel mbylli lojrat e kufive, sot po ashtu Gjermania mbylli Ballkanin, e varrosi Ballkanin e hapur. Fundja i ndaj kujt i hapur Ballkani perëndimor, ndaj Rusis, ndaj jo perëndimorve, e ne luftuam me luftra i bëm shtetet e pavarura dhe kthyem shtetet dhe Ballkanin ka perëndimi. Erdhën 2-3 Don Kishot, Rama e Vučići me interesa që ma vonë do shta historia do t'i tregon qëfar kanë qenë të interesa, por mbaroi dështoi. Po, mos të harojmë që pjesë e këti projekti ishte dhe Maqedonia e Veriut, dhe madje dhe kryeministrin e largimi Malit të Zi, Dritana Bazovic, e kam mbështetur. Ndonë se Mali Zi nuk është pjesë, le temi, e këti projekti. Të them për Maqedonin, po më vjen keq, janë shteti vogël, dhe në politikat e jashtme, edhe pse nominalisht janë me perëndimin, shpesh kanë ditur të mos koordinojnë si duhet. Kjo vjen prej historikët të ndikimeve të mëdha që ka pasur Serbia në Maqedoni në të kaluarën. Po, atje edhe pse kemi shqiptarë, pra edhe ata liderë në qeverinë shqiptare gabuan kur ju bashkangjituan Ballkanin e hapur. Kur dihej se ishte një neo-Jugoslavi ku ne refuzuam duke njohur që do të thotë të jetosh në ndobinimin e Serbisë. E dyta, që ju them për Malin e Zi? Presidenti Čukanović, që është pro-perendimor, ishte kundër Ballkanit. Po ky Dritana Bazovic atëre. Një adoleshent në politikë komplet. Priten oscilime dhe luhatje nga politikanet të tillë të papjekur, pa vizion perendimor. Po ai vetu manipulua, mas pare u fut në një qeveri pro-serbe në Mali. Ai i pati rastin të përmirësoj, po ja dha rastin Gjukanovici, po ja që mbeti ashtu në të kryq. Mendoj se ndikim ka pasur e Rama duke qenë. Shikoni, ne Shqiprin vazhdojmë ta perceptojmë si shtetin e amë, edhe në donjerë pa kushte, duam bashkëpunojmë, por ne morim fatin tonë me 100 vjetë që duam Kosovën, prapë do ta marim nëse duhet, por Shqipëria është në zemra tona dhe me gjithate deri në momentet e fundit dëshirojmë të bashkëpunojmë dhe koordinojmë. Në takimin që është bajtur në Berlin, zonja Tahiri, ju në rritin tuaj social keni vënë duke dhe mungesën e presidentit serb Vučić. Serbia është përfaqësuar nga kryeministria. Përse ka munguar Vučić në këtë takim, sipas jush? Si që dini, u ftuan presidentet. Po. Ai hoqi dorë, sepse ai ishte në kulmin e kërcënimeve. Nga kush? Të paqes e stabilitetit. Vučići, pra ishte në kulmin e kërcënimeve, madje nxiti edhe ngritjen e gatishmërisë ushtarake, madje çoi avion ushtarak në kufirin e Kosovës, pra si kërcënues e paqes e stabilitetit, s'kishte vend në një samit të Berlinit që sunonte pikrisht stabilitet, qetësi, siguri dhe integrim e Evropë. Pra ai spati ftyr praktikisht dhe qoj kryeministren, edhe ashtu, pra nuk ka noj fuqi politike kryeministria e Serbisë, pra ashtu një kukull që qëfar të thot shefi. Në anën tjetër, Rama merr pjesë në të dyja, edhe tek Open Balkan dhe tek samiti Berlinit. Në fakt, ai do u deshte jetë presidenti Shqipërisë, por ai ishte sikur me që samiti mbahet në Tiranë, pra ndaj e kanë ftuar nga cilësia e mikpricitarshëm, për ndryshe edhe Bashkimi Evropian besoj që kanë bërë një strategji kur kanë vunë emrat vetëm presidentat, se kanë ditë që do të ketë të tilë si Vučići, si Rama me të parashikushëm, prandaj po them që Rama nuk e la pa përmend, si kur ju dhimt lam të mira me Ballkanin e hapur, po i kalon, i kalon.
Edhe ma mirë bile, harohet gabimi i ti, ma shpejt. Mirë, zonja Tahiri, me qënë se ju kam në këtë intervist një politikane me përvoj në Kosovë, do doja pak mendimin tuaj dhe për një tjetër çështje të shumë përfolur të kove të fundit bëhet fjalë për planin Franco-Gjerman. Në fakt, ka shumë pak detaj dhe nga intervista që unë kam patur edhe me politikanë të tjerë në Kosovë, me analistë, ndonë se kryeministri i Kosovës Albin Kurti është në djeni. Ju sa dini nga ky plan i personalisht? Në fakt, ne jemi balafaqu me një proces negociator ku qeveria jon ishte komplet pa transparencë. E mbajti të fshehur, ende është e fshehur. Nuk e kemi parë përveç diçka që ka dalë në media. Përse mban të fshehtë, zoti Kurti? Sepse ka një handicap në raport me dialogun me Serbin, ka qenë kundër dialogut me Serbin. Ma di ka përdor mjetë dhunshme kundër për këto gjëra, kur isha unë krye negociatit, mobilizohet Kurti me gjithë, me çdo mjetë kundër. Tani, kur je kundër dhe me njerë të kalosh në anën tjetër të bësh bashkëpunus, nuk shkon në politikë të bëhen këto salto kaq shpejta, me gjithatë është interes mundësia e një marrëveshje përfundimtare mes Kosovës dhe Serbisë me njohje reciproke, natyrisht, jo me tjera formulime. Po, e para, është kjo e dyta, bajta fshehur, ishte edhe përshkak se Kurti provoj të kontaktoj të mledhne për një ekip uniteti, por nuk gjetim për kraje se vetë ka qenë shumë kundërshtarë në këto çështje, tash e mori në një mënyrat hakmarje politike. Qartë. Ndërsa nëse më pyet një qëfar ka përmbajtja, po, qëfar ka drejten, përmbajtja dhe sa i shërben nuk Kosovës? Nuk e kam parë dokumentin, po. Dokumentin nuk e kam parë nga ato copza, mund të them atë që do të thosha si një person me përvojë këto procese. Marrëveshja do të sjell normalizim marrëdhënies mes dy shteteve, vetëm në qoftë se do të ketë njohjen reciproke mes dy shteteve Kosovë dhe Serbisë dhe formulime tjera që mund të shtyjen njohjen në një afat tjetër me ndonjë karot apo oferta, siç po flitet për lloj-lloj karotash që t'i bëjnë palet pranojnë. Unë them se Kosova nuk ban të bëj këtë gabim se ne 10 vjetë, po bisedojmë me Serbin në Bruxelles. Dhe ja ku jemi, pastaj mos harojmë që për këto 30 vjetë kemi folë 5 herë në këto proces. Zonja Tahiri, ju besoni se mund të vi një moment që mund të ketë një njohje reciproke mes dy vendeve, Serbia të njohë pavarësinë e Kosovës? Në qovë se partnerët perendimorë janë serios dhe janë të vendosur për një paqë të përhershme në Balkan, atëherë natyrisht që Serbia do të ta detyrojnë ata Serbin të pranoj pavarësinë e Kosovës. Ata nuk janë vetëm ata, por është edhe vendimi i gjykatës ndërkombëtare për pavarësinë e Kosovës, e cila njohu liçmërinë e pavarësisë Kosovës. Pra kemi të bëjmë bazën e të drejtës ndërkombëtare një e dyta. Në këtë kohë kur lufta e Ukrainës jo vetëm po kërcënon paqen në botë, po edhe Ballkanin e ka vënë në një pozitë mjaftë ndjeshme, se Rusia nuk është e mjaftuar vetëm me invazionin në Ukrainë. Natyrisht dëshiron të përhapet në kuptimin gjeopolitik drejt Ballkanit. Shikoni çfarë po bën me Finlandën edhe me Suedin, nuk i dëshiron në NATO, dhe aty po shkojnë pra ambicjet e Rusit. Për këtë arsye, perëndimi, aleatet, Shëbaja dhe partneret e tërë, duhet të flasit me Vučić. Është koha pra që të kryhet kjo, do të thosha, çështje marrëdhënie të panormalizuara me dy shtete pas një lufte. E do perëndimi një gjë të tillë, zonja Tahiri? Për shumë nëse do kishte mundësi, mund të kishte arritur këtë gjë më herët, apo ndoshta tani po krijojnë kushtet që mund të vi?
Tashma nuk po spekuloj, veç po flas me fakte. Si që dini, Shëbaja me letra zyrtare ka shprehur që marrveshja finale mes dy shteteve duhet të jetë njohja reciproke. Dhe kjo ka filluar me ardhjën e presidentit Biden. Letra e parë e tij, pason letra e tij tjetër. Pastaj ne kemi lobizuar, pavarësisht që jemi në rre, nuk jemi qeveri, kemi lobizuar forma ndryshme që të deklarohen edhe Bashkimi Evropian. Përveç Bashkimit Evropian si ndërmjetësuese nuk është deklaruar, Gjermania është deklaruar. Hapur, Britania, po pastaj Franca, do shta se ka thonë kështu të qarë, po Franca është njohë se e pavarësis, po ashtu. Pra kemi të bëjmë vërtet me situatë kur Perëndimi e do njohjen reciproke, sepse Perëndimi ka hy, ka investu për paqen e Ballkanit deri te intervenimi i NATO-s me rastin e bombardimit të Serbisë. Pa po flasim që Perëndimi e një peshën gjeopolitike të Ballkanit përpara nuk i ka thënë qartë, tashmë e shikon ashtu. Po, dakord, Perëndimi, por është çështja edhe tek Serbia, sa Serbia do t'i bindet Perëndimit, zonja Tahiri. Dhe duke ditur parasysh dhe lojën e dy fish që luan në Serbia, duke qenë edhe ta mbaj mirë edhe me Perëndimin, por edhe me Rusinë. Deri më tash, Serbia është treguar mjaft e shkaft në lojën politikën e dy karikave. Mirë po është duke ardhur tek fundi kur duhet të deklarohet. Madje është pritet që tetori, tashmë jemi në nënën tetor, që Serbia do të kërkohet të deklarohet për këtë çështje. Pse është kështu? Sepse është mjaft strategjike momenti kur Serbia ndoshta do të marrë vendimin, kur thotë jam dua Perëndimin, E qartë. të mos thotë vetëm në një mënyrë dëshirore, po në mënyrë të përcaktimit. Pra është çështja e politikës jashtme të Serbisë, do ta shohim. Edhe një pyetje e fundit, pa ju marrë shumë kohë, zonja Tahiri, lidhur me vendimin Albin Kurtit për çështjen e targave. Si e konsideroni? Kjo marrëveshje është arritur në Bruxelles në kohën time, kur unë isha krye negociatore. Ekziston marrëveshja, Albini këto kohë është marrë më tepër me zbatime, më tepër po merret me çështje teknike. Ka një vlerë zbatimi, po përballë marrëveshjes kryesore dhe finale nuk ka vlerë kjo. Po sikur Albini po gjen format e shmangjes nga marrjes të obligimeve përfundimtare për marrëveshjen finale. Pra, ma tepër po blen kohë se nuk është ai që është i gatshëm të hyjë dhe të kryese. Momentin që arritet marrëveshja finale, këto çështje teknike që kanë mbetur të pazbatuara, realizohen, zbatoni. Shikoni çfarë ndodhi sot në Berlin. Vetëm tri marrëveshje që u nënshkruan, që janë në një mënyrë baza e marrëveshjeve të Brukselit të arritura mes Kosovës dhe Serbisë, tani të shtrira në këto 6 vende, me një summit rranë sa barierat që kemi në Ballkan. Prandaj edhe marrëveshja finale do të dërzojë problemin e targave e të tjera që janë ende mes Kosovës të pazgjidhura si çështje teknike. Prandaj këshilla ime është të mos humbet kohë më me çështje teknike, e tëra si energji, si potencial, si fokusim shtetëror të jetë drejt marrëveshjes finale për njohjen reciproke. Me qartë. Zonja Tahiri, ju falenderoj shumë për këtë intervistë. Ishte kënaqësi t'u kishim në Euronews Albania. Faleminderit po ashtu. Miru pafshim.